Të gjithë bashkëdhëtarë të cilët jetojnë në vende të ndryshme të botës, nga sot mund të paraqesin interesat e tyre sociale dhe politike për Kosovën përmes platformës interaktive Diaspora Flet. Diaspora Flet është për me afërmu zonin e diasporës, më afër institucione politikë për se në Kosovë, më afër shoqërisë në Kosovë. Qëllim tjetër i këtij projekti ka të bëjë me krijimin e mekanizmave të diaspora të jetë pjesë e proceseve politikë për sektorin Kosovë. Edhe elementi tjetër krejt i fundit për qëllimet e diasporës është që në fund ta kemi një diasporë të fuqizume. Platforma Diaspora Flet u vlerësua edhe nga Ministria e Diasporës si një nga qëllimet kryesore të rjetizimit digital për diasporën. Ministria Diasporës ka shumë projekte, percepcioni me drejtë të beari që percepcioni për gjithë shumë është që diaspora shihet vetëm për mes atyre remitancave, që arë njëshen shumë të mlaje, të i kaloj për 1.700 milion euro gjdo vitë që në vinë fond për remitancave në Kosovë. Kjo platformë është financuar nga zyra Zvicrane për bashkëpunim në Kosovë. Kontributi diasporës në mirëqenjen e kosovarëve është shumë i madh. Diaspora ka rol shumë të rëndësishëm në ndihmën e shumë njerëzve që jetojnë në varfëri. Qeveria e Zvicrës e ka mbështetur çdo lloj platforme që ndihmon diasporën, por duhet edhe gatishmëria e institucioneve të Kosovës. Institucionet duhet të punojnë që kontributin e diasporës ta drejtojnë më shumë drejt investimeve sesa në konsum. Ne mund t'ju mbështesim, por ju duhet ta kryeni punën. Projekti organizatës Germin Diaspora Flet do të zgjas deri në qershor të vitit 2018.